Nën kujdesin e zonjës së parë Udeta Nishani dhe kontributin e Lions Club Tirana Host në presidencë u mbajt një mbrëmje bamirësie, kushtuar qytetit Amatrice në Itali, që u shkatërrua nga tërmetet e gushtit dhe tetorit të vitit kaluar. Kontributet e siguruara nga eventi një mbrëmje për Amatricen do shkojnë për restaurimin e një vepra arti në një nga qytetet e pasur me trashëgimi historike dhe artistike si Amatrice. Populli shqiptar njeh për bujari të solidaritet. Këtë e ka treguar në shumë situata, por me Italinë jam e bindur që çdo shqiptar dhe përfaqësues të institucioneve të vendit përveç solidaritetit dhe afrimitetit njerëzor ndjerë dëshirën për të falënderuar dhe shprehur mirënjohjen për sa vendi i fqinj dhe populli italian i kanë dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve në më shumë se çerk shekulli demokracisë. I pranishëm në këtë aktivitet ambasadori i Italisë në vendin ton Alberto Cutillo, tha se kjo mbrëmje bamirësie tregon lidhjet e miqësisë mes dy vendeve. Generozita e l'affetto con cui vlerësoi përpjekjet e popullit shqiptar dhe autoriteteve shqiptare. Edhe rikonstruksioni i veprave të artit është një mundësi e mirë që këta njerëz të fillojnë jetën e tyre normale në Amatrice, duke ndërtuar shtëpitë e tyre tashmë të shkatruara. Edhe përfaqësuesit nga Amatrice vlerësuan përpjekjet e shqiptarëve për të ndihmuar shtetasit italian në këtë situatë të rëndë të shkaktuar nga tërmetet shkatërruese të disa muajve më parë.